Mungesa e trarëve hekurudhor për bllokimin e kalesave është kthyer në maktin e çdo banori që jeton në afërsi të linjave hekurudhore. Në lagje numër 13, plazh për 8 tabelave, thuajse të padukshme që paralajmërojnë rrezikun, mbetet detyre vet kalimtarve dhe e drejtuesve të mjeteve për ta kontrolluar dhe menaxhuar situatën. Asnjë punonjës sigurie, mungesë sinjalistike. Me rrezik me të kalojë motor. Se mund të vi treni? Edhe ti se shikon, ka njerëz që nuk shikojnë ose nuk dëgjojnë. Edhe shtypten, bëhet aksident. Këto duhet të jenë të mbrojtura. Është atje te, vetë te është një. Po përsëri dhe ata njerë ulin atë tra, njerë se ulin. Domethënë është shumë e rrezikshme. Këto nuk ka pasur tra asnjë. Po duhet të jetë faktikisht se shkojnë shumë makina këtu. Se këtu është një qendër dhe atje sipër për shembull që kanë hapur gjatë, ata këtu kalojnë. Edhe atje te përsëri. Por duhet të jetë se s'bën. Kjo është shumë e rrezikshme. Çdo ditë smiti i qojmë shkollë. Normal që edhe makinat bëjnë punën e vetë, trari duhet, pa tjetër. Kështu paraqitet aktualisht gjendja. Qytetarët ndjehen të rrezikuar në çdo moment. Madje, në këto zona çdo ditë 10 fëmijë të cilët i drejtohen shkollave përballen me këtë problem. Masat e munguara diktojnë një situatë dramatike. Kjo është njëra anë e medaljes, fakti që nuk ka prezencë të mbikalimeve apo nënkalimeve për këmbësorët, kryesisht në lagjet më të banuara këta të fundit, janë të detyruar të ecin mbi shina. I trajtuar gjërësisht në kronikat tona të lajmeve, ky problem ende nuk ka marrë zgjidhje. I lidhur ngushtësisht me udhëtimin, treni simbolizon jetën, por jo për ata që jetojnë afër shinave hekurudhore, sepse fatkeqësisht për ta ka nisur të simbolizoj vdekjen. Banorët tregojnë se janë dëshmitarë të 10 aksidenteve të ndodhura, fatkeqësisht ata tregojnë edhe për njerëz të cilët kanë humbur jetën mbi këto shina. Para ka marrë makinën e ka qu 30-40 metra, para 10 vjetësh, borën e të zestinë. Po nuk është e një rast vetëm, këtu ka marrë 20 makina. Për të mos u kthyer në një rrugë të mallkuar, së pari qytetarët duhet të ndërgjegjësohen dhe së dyti duhen marrë masat e nevojshme duke vendosur roje dhe sinjalistikën përkatëse.